për shëndetje gjithë dhe mirë se në kanalin tim. Sot kemi të regu për ushtrimët e kombëve. Ushtrimin e parë që keni me bosh për nxemjen e nyjeve, është mirë për muskujt e abduktor dhe gluteus medius dhe maximus. Për ushtrim dytë e kum zgjedh ushtrimin për mbylljen e kombëve, është për muskujt aduktor. Ushtrimi i tretë është leg extension, i bani 4 sete nga 8 seri. Është i mirë edhe për nxemjen e gjujve, se mandej kemi me kalu të skuat, për këtë arsye janë i nxemë njerë mirë. Ushtrimi tjetër është leg curl, i bëjmë 4 sete nga 8 levizje. Ushtrimi i tjetër është leg press, është i mirë për quads, për hamstring, për gjithë shka, edhe këtu 4 dhe 8 levizje. Pastaj shkojmë me squat, 4 sete nga 8 reps. Është i mirë squat, është baba i ushtrimeve të kombëve. Ushtrimi tjetër, kemi mi bo hapat, 8 hapa me një kombë, 8 hapa me kombën tjetër, edhe kjo i kapë shumë muskuj që pishini këtu edhe në foto. Ushtrimi i fundit është për pulpat, calf si të në anglisht, nëse nuk e keni këtë mashinën ku ju të regu versionin tjetër, që shmuni mi bo, këtu i bani 4 sete nga 15 copa që të shpeshini edhe këtu të Smith Machine, i thënë, mundi me bo edhe me këtë variantin. Shpresoj që ju pëlqen këto video, të regoni këto me like edhe ndishtë në edhe kanalin se këmi bo edhe për pjesët tjera trupit shimi. Faleminderit.